Que as tuas? Que as tuas? Já estão as figuras. Quer cá ver? Vetëm. Problematikat e shumëta që kanë edhe pjesët e pronësive tashmë janë zgjidhur, por më tepër ka qenë gjithë pjesa e hartimit të një itinerari që ka qenë fokus ynë. Nuk është vetëm restaurimi i kësaj banese që ka qenë një banesë në fillimin e hershëm të jetës së Fishtës. Dhe për ne projekti madhor nuk është restaurimi vetëm i kësaj shtëpie, por është në fakt i gjithë itinerari fishtian. E kemi prezantuar këtë në 23 tetor, në datën e tij të lindjes, në takimin që kemi bërë në Lezhë. Ideja e të identifikuarit të çdo gjurme të jetës së Fishtës për ne është një projekt më madhor dhe ky itinerar është ai që merr më tepër vlerë. Për ne është e rëndësishme që ky itinerar të kthehet në një farë itinerari jo vetëm krenarie kombëtare, por dhe pse jo dhe një itinerar i një farë turizmi kulturor. Është mundësia që duke e nisur nëpërmjet itinerar, më pas të shtrihen në territor edhe të mund të japin pak mundësi edhe komuniteteve që të ndjehen të përfshirë.